Drejtati vendi që se ekziston, po tretë me digjen. Sepse me gjithçka që ekziston, jam e lodhur. Hëna më ka rrëfyer në gërmat argjënda vendin që s'është. Vendin ku të gjitha dëshirat tona të përmbushura deri në fund do të jenë. Vendin ku varganët tanë do të bijen. Vendin ku ballët tona të plagosura do të njohme me vesën e freskët të hënës. Jeta ime që thjesht një iluzion përvëlues. Por e kam gjetur dhe vërtet është pjesë e imja udha e vendit që nuk ekziston. Vendit që nuk është. Ati është kona i që e dua. Në kokë mba një kuror verbuesa. Kush është dëshuria ima? Nata është e zezë dhe yjet trembën të përgjigjen. Kush është dëshuria ima? Që mërë ka ajo? Kupole e qelit në gjithet gjithë një e më lartë. Dhe një fëmi është në bytur në brymat e pafundme dhe se di përgjigjen. Për fëmijës është tjetër veç besim dhe i shtrin krahët më lartë se të gjithë që jetë. Vjen atëherë një përgjigje. Jam ai që ju do. Dhe do të jetë gjithmonë dashuria.